kundra kushtetutës dhe kundra funksionimit parlamentit, për mos ngritje në komisionit hetimor. Duhet a dini që ndjes për gjuhën që po përdor, mashtru si që ishte pak sekonda për pare këtu para jush, e di shumë mirë që këta dashnorë të mëdhej të zbatimit të vendimeve kushtetuese kanë sot e kësaj dite prej një viti që në dhjetor 2021-shit që kanë bllokuar vendimin e kasës kushtetuese për ligjin për tubimet, që ju e njihni shumë mirë, për ndryshimet e kodit penal që duhen bërë. Dhe të gjitha pretendimet janë thjesht vetëm një mashtrim, deri në ditën që ligji i komisioneve hetimore është në fuqi, është ai dhe vetëm ai që rregullon punën dhe gjithçka është në funksion të frikës së të mërshme të Edi Ramës, i cili sot ka dhënë demonstrimin më shëmbullor të gjithë pluralizmit se si një kryeministër frikacak i zënë në një pozicion shumë vështirë, ju shmang dhe ju fshe parlamentit dhe u çfaq sekondë në fundin në mënyrë turpshme kur duhet ishte për të interpeluar, për të ushtruar gjithë veprimtarinë e llogaridhënies në parlament. Të gjitha alibit për komisionet hetimore janë zero, janë thjesht dhe vetëm mashtrim. Po ju kujtoj që vendim gjykatës kushtetuese, ne kemi kërkuar prej gati një viti ndryshimet e tij dhe kjo shumic banditësh nuk i ka shqyrtuar. Në rastin konkret, të gjitha pretendimet janë vetëm për t'i dhënë kohë frikës së Edi Ramës, për të dhënë kohë që të qetësohet nga ankthet e veta, sepse nuk ka asnjë mundësi juridike që komisioni hetimor të mos ngrihet. Ligji është në fuqi, nuk ka ndryshuar, ai ndryshon në momentin që ato ndryshime votohen në seancë plenare, gjë e cila nuk ka ndodhur. Ja kam thënë edhe në seancë, ju keni parë të gjithë seanca, qoftë edhe me detyrimin për shpjegimin e votës kundër, kërkuar nga zoti Bylybashi dhe gjithë elementet e tjerë, ishte një horllëk parlamentar që nuk ka asnjë lidhje me parlamentin. Përfundimisht ky parlament nuk meriton të vazhdojë më punën sepse thjesht vetëm për bën të pamundur që të kalojë në mënyrë të rrufeshme hajdutritë e radhës siç ishin njëra pas tjetrës dhe edhe sot kur ligjet financiare ishin të tilla në diskutim, ju e dini që këta janë futur në monitorim nga Europa për shkak të shkeljes së çdo lloj procedure financiare dhe hapjes së rrugë pastrimit pa fund parave dhe të gjitha fenomeneve njëri mirën nga tjetri që kanë minuar ekonominë dhe fiskalitetin në këtë vend. Prandaj, duhet jeni të binur gjithë që thjesht dhe vetëm janë kthyer në shegert, në shërbëtor, në putha këmbësh të Edi Ramës për të qetësuar frikat e tij që e pat në mënyrën si u shfaq. Komisioni hetimor është një detyrim i pakapërcyeshëm dhe do të ngrihet duan apo s'duan këta. Faleminderit ju.